Acolo aici mai ce mare, dar eu vreau în zoria de tot alății toi păzi în tine. Ștatăm de curte, ștatăm de curte, dita pavarsis. Te gest să bași cu represiun că te de sau găsu în curere de ștatăm de curte, fitura eu în așa înri. Că din natura vrătosi durate de așa ri. Găzuar căsov, găzuar și fri. Linia sa de trezoi în dirin. Të ndërruar pjesëmas, orën poetike e hapi Vogluçja Eda Haxhiu, nxënëse klasës së tretë, së cilës i dëshirojmë rritë të mbarë dhe në pavarësinë e Kosovës rritë edhe më të shpejtë. Piktura është poezi që shihet, dhe poezia është një pikturë që dëgjohet, ka thënë Leonardo da Vinci. Shkrimtar, poet, qeveritar, student, gazetar dhe ju pjesëmarrës, të sotëm të orës poetike pavarësia, mirë se keni ardhur në edicionin e 12 të Unionit të Shkrimtarëve dhe Kritikëve Shqiptarë. Historiku i Unionit të Shkrimtarëve dhe Kritikëve Shqiptarë nuk daton që 12 vjetë. Ky historik lidhet me krijimtarinë letrare e artistike të vetë kryetarit të saj Zotit Reshat Sahidaj, i cili një jetë të vetë i akushtoi kësaj veprimtarie. Me shumë se 60 vite është karriera e tij e veprimtarisë në Sohareg, Prizren, Prishtinë, Pej, Bruxelles, Paris, New York, Tiranë, Shkopë e kudo qytet e kudo tjetër. Për të formuar më pas Unionin si organizatë që shtron e shtrin veprimtarin poetike, prozaike, dramatike e letrare në Prishtinë dhe në Paris. Unioni Shkrimtarve dhe Kritikve Shqiptarë është në ndeg e Unionit Ndërkombëtar me sedi në Paris, ku Zoti Sahitaj është nën kryetar i këtij asociacioni ndërkombëtar të letërsisë e kritikve. Unioni Shkrimtarve dhe Kritikve Shqiptarë ka shumë veprimtari kulturore e letrare. Ka mbajtur mëse 13 simpoziume shkencore me karakter ndërkombëtar, me qindra orë poetike, me dhjetra vepra të përuruara si të shkrimtarve shqiptarë, po ashtu edhe të atyre ndërkombëtar. Disa poetëve shkrimtarve shqiptarë u hapi rrugën e afirmimit të krijimtarisë tyre në djepin e traditës e të kulturës së librit. Pra, i përktheu dhe i botoi në shtëpinë e parë botuese në Francë dhe në Europë, në shtëpinë botuese La Harmatan. I prezantoi në televizionet franceze të 36. U bëri për urimin e librave në kullën e shkrimtarit të madh francez Ronsonri. Në Paris, u përktheu romanet, i futi 11 shkrimtar shqiptar në një antologji franceze Poetes de la Aisiel, nëse e lexova mirë. Me 2019, me 67 poet eminent botror, kurse në vitin 2019, lexuze frankofon u prezanton në gjuhën franke veprat e poetve Behare Recepi, Lan Qyçalla, Ali Podrimia, Gani Gjafolli, Reshat Sahitaj, Recep Qosja dhe shumë shkrimtarve të tjerë. I përktheu nga frangjishtja, po ashtu në gjuhën Shqipe, Daniel Levers, Helene Stafford, Nicole Barrier, Laurent Grison, Theo Sanz e disa shkrimtarë të tjerë në ndërkombëtar. Pra, Unioni u hap shtigje të reja drejt afirmimit të letërsisë shqipe në arenën ndërkombëtare. Në vitin 2021, kur tërë botën e kaploi pllakosja, frika e sëmundjes dhe hije vdekjes i përcillte njerëzimin në çdo hap e cepë të botës, Unioni e theu këtë embargo botërore, duke i përkthyer e botuar mëse 30 shkrimtar shqiptar me tregimin nga të gjitha trojet shqiptare në një antologji në gjuhën franke në mars të vitit 2021.
në shtëpin, ndër më të mëdha botuese laharmatan në Paris, të ndëruar pjesëmarrës, edhe për kundër pandemisë, edhe për kundër blokadës informative në TV-t shqiptare, në Kosovë e Shqipëri, edhe për kundër mos mbështetjes institucionale të gjithë këtyre veprimtarive të Unionit, Unioni nuk rreshti së veprori. Kështu, si edhe këtë orë poetike që po e mbajmë tash, nuk jemi mbështetur fare nga Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit, por falë autoritetit që ka krijuar në masën qytetare, Unioni gjenë mbështetës e përkras që të veproj, e t'i bashkoj shkrimtarët nga të gjitha trojet për të shpalosur muzën e tyre poetike, për të ushqyer shpirtin e lexuesve e dëgjuesve me mbretreshën e letërsisë, pra me vargjet tuaja poetike. Kam nderin e veçantë si moderator i këtij manifestimi, unë Lan Qyçalla, ta ftoj kryetarin e Unionit të Shkrimtarëve dhe Kritikëve Shqiptar, zotin Reshat Sahidej, ta shpall të hapur manifestimin e 12 me radhë në të cilin do të nderohen me çmime, me vepra jetësore, për veprën poetike, për vepra dramatike, për veprën satirike, për veprën monografike, krijuesit e ardhmërisë, veprimtarit të dalluara në kulturë, artë e letërsi. Fjala është për ju, zoti kryetar. Së pari falenderoj të gjithë krijuesit e cilë sot kanë ardhur këtu. Siç tha Lan Qyçalla, nevi Unionit Shqiptarëve intereson më tepër ta përhapim në secilin tonë në botë, pra së shpejti brenda këtyre domethënë kanë marrë së votohet edhe vepra poetike, përmjellat poetike e Salimit Tyçit në njërën dhe shtepit e para në Evropë. Dhe përshëndes profesorët nga Vlora, përshëndes nga trojesh këtë vënd nga Shkupi, të gjithë të atë të cilë sot kanë arë këtu, përshëndes profesorët doktor e Qem Zenelaj, përshëndes sotin Abdullah Zeneli, profesor doktor Haqin Gulliqin, Erodita Shërkadiu, bashkëtu, po ashtu të përshëndes në një këtimin personal, Mohamed Semoni, që është e këtë këtë në Prishtinë, në cilë sot ka orë më në ndërru neve. Ju falënderit. Sa i qiltën i thjesht fjallë pak, punë shumë dhe primtari e krimtari sa vetë një jetë është zoti Reshat Sahidej. Falënderit për këto fjallë, ka që të shkutra, por me një peshë shumë të rëmë. E kom shumë shtirë, para nejma bazët të moderojën. I shalës më njëhtë të gjitha këto gabime që po i bëjë. Pjesëmarrës nderuar nga Shqipëria, kemi poetin tonë Adin Bajrami. Eftoj për një fjallë rasti që t'ju përshëndes të gjithë juve, ashtu si që kishëm me përshëndet edhe unë, në emën të Unionit të gjithëve, pavarësisht me fjallë, veq e veq të gjithë jeni të mirë sa ardhur, ju përshafojmë të gjithëve. Po, Agim Bajrami nga Durrësi, poet ju jeni minjohër. Dhe mirë se keni ardhur në tempullin e letërsisë dhe poezisë tonë kombëtare. Si tha Lan Qyçalla, përkundër kufizimeve të mëdha që bëri Covidi në aktivitetet tona, përsëri fjala e bukur shqipe, poezia e gjen mundësinë, e gjen rrugën për të çarë këtë lloj blokade. Jam shumë i nderuar që në festën e pavarësisë së Kosovës jam i ftuar. Ju përshëndes ju punëtorë të bukur të gjuhës shqipe, të fjalës shenjtë shqipe nga kjo kullë letrare. Gjithashtu të falenderoj Unionin e Shkrimtarëve dhe përkthyesve shqiptar me në krye zotin Reshat për punën e mrekullueshme që po bën për evidentimin dhe çuarjen deri në Evropë të vlerave të kulturës sonë kombëtare dhe pikërisht të gjuhës poetike dhe të fjallës shenjë poetike, fjallës Naimit, fjallës Qajupit, fjallës Qoses e të tjere e tjere. Ju urojmë suksese dhe faleminderit.
falënderit poetin jo, Agim Bajrami. Ta shiftojmë profesor doktor Jeton Kelmendin. Jeton është përkëthyës dhe njës i sa gjuhve botërore. Jetoni ka qenë edhe deputet kandidat për deputet në parlamentin e Bruxellit. Por në zoti Jetoni këtë një fjale, unë po flasë kaq pak për juve që ju jeni kaq i vlefshëm edhe me vlerat të mëdha. Faleminderit tash, mos e mban mos kuq para se të flas se këta thonë si një metë nga dikush. Të ndëruar miq, shkrimtar, të ardhur nga Shqipëria, nga Kosova, nga Maqedonia. Zakonisht në këso lloj manifestimesh lexohet dhe ato poezi ku lexohen janë fjalimi, janë e tëra për manifestime të tilla. Kësaj radhe nuk do të lexoj poezi, do t'ju them, do të përpiqem t'ju them 2-3 fjalë. Në ditën e çlirimit, në ditën e flamurit, kombet që kanë 100 vjet, 300 vjet, 150 vjet, që janë çliruar, zakonisht organizojnë edhe sot. Të zëmë një gjëtë të tilë organizon Austria, e organizon Norvegjia, Suedia, Finlanda. Flasë me që kam qenë mysafir në shumitë nga këto vende, dhe kur kam qenë iftuar, kam qenë në ditën kombëtare të shteteve që më kanë iftuar. Ne për fatë keq kemi vetëm 14 vjetë që Kosova është bërë shtetë. Hiqë kësaj, kur shteti harron të manifestoj me ne, shkrimtarët janë ata që e nisën në fakt këtë ditë. E dini, sidomos kolegë dhe miqë që janë një moshë pak më të madhe, se janë shkrimtarët ata që e nisën në Beograd kundërshtimin dhe regjimit të Miloševićit dhe të Jugoslavisë atë hershme. Janë shkrimtarët prezidenti Rugova, Qosja, Shkreli, tjetri, të gjithë, ata që në Beograd e nisën dhe pastaj e vazhduan dhe e kundërshtuan. Pra, janë pjesë, nuk po them se janë ata më meritorët, por gjithsesi është jo korrekt të lihen anësh shkrimtarët në një ditë kur atdheu ka fest. E ne sigurisht se kemi fest madhe, sepse kemi vuajtur shumë që sot kemi këtë ditë kaq të madhe, pra të pavarësisë së Kosovës. Unë sigurisht se kam zhgënimet e mia, jo vetëm me këtë formacion qeverisës, po flas me Ministrinë e Kulturës, po për fatë keq që nga fillimi është mbështetur pak. Do të bëja një propozim publik. Ministrisë Kulturës do të ishte e ndershme që të organizonte për ditën e çlirimit një manifestim Prishtinë qendror, do të lexonin 30, 50, ku diun se sa, të kishte një honorar sa do simbolik për poetët që lexojnë, të mirë të pjesë në manifestim Ministri i Kulturës, natyrisht në organizimet që din të bëj Rëshate dhe Unioni i ti i shkrimtarëve, por kjo do t'ja rriste madhështinë dhe respektin kategorisë shkrimtarëve që prapo e përsëris dhanë shumë për lirinë e këti vende. Për ndryshej, kështu si që jemi, ne shojmë se zgjedhim nga pesantar buqkorosh t'juris atje, zgjedhim familjar, njerës që një njeri mërë 2-3 antar t'juris, bëjmë trekti, bëjmë të gjarlëk me ato qmime që i ndonë ministria, sepse sigurisht ata do t'i ndaj nesër. Dhe për gjithë këto vite, dorën zemër, s'po du të përdojnë në i fjalë që është pak sa arëndë, por gjithësësi janë më spaku që do t'i takonin një popullet të qytetruar dhe një popullet që ka kulturë. Të mos ju marë, kotë ju përshëndes se cilit dhe t'ju uroj gëzuar pavarësia, gëzuar për shumë mote dhe vitin tjetër vazhë zoti edhe më mirë, edhe më të bashkuar të festojmë. Purime. Faleminderit, zoti Jeton. Kemi edhe një mysafir, cilit do t'ja japim fjalën për përshëndetur fjalë. Të manifestim. Është fjala për profesor doktor Ejup Ajdini që në vjen nga Maqedonia. Fjala është për ju, zoti profesor. Përshëndetje të gjithëve, a një ditë e veçantë, një gënjeshtësi më vetë, kur takohemi këtu, përmes shpirtit, përmes fjalës së bukur, se artimi të gjitha është një reprodukim intelektual dhe emotiv i njerëjot dhe i mendjes e njerëjot nga të gjitha ta që i shenë dhe zhjetë nga bota dhe natyra të rëtot.
edhe pse ne jemi të ndalë në kufi administrativ, po kemi një shpi, një tjak, një flamur, një ide. Deri në ditën e pavarësisë e Kosovës, gëzoheshin me 28 nëntore. Edhe Kosova, edhe Prasheva, edhe Malizi, edhe Ilirida, gjithë mata, sot kemi për fatë të mirë dy pavarësi kështu. Edhe zotin përsëri kthehemi të gjithë shqiptarët në një pavarësi të vetme, një falem dhe shumë gjithë të mirë. Faleminderit profesor, Lëmët Goja, shpreson që sa ma pak në vijë e jetë ditë, a festojnë vetëm një ditë të bashkuar të gjithë popujtë shqiptarë. Unioni i shkrimtarve në këtë vit jep dekoratat veçanta për kontributin në fushën e shkencës, kulturës, historiografisë dhe njërin nga këta personalitetet veçanta që i dha shumë konviton, është një njëri i penës, i shkencës, i mendjesë në dritur, është profesor doktor Eqrem Zeneli, i cili për posë që është mendje në dritur, ka qenë edhe kandidat për parlamentin austriak shkencëtar, i vetëm nga Kosova, që i ka hapë dyrë e arkivave të Vienës, Amsterdamit, Londrës, Stambolit, dhe njës. Profesor Zenelej është njës i disa gjuhëve botërore, profesor në Universitetin Shtetëror Pushin Hoti në Prizren. Kemi një çmim të veçantë të cilit do të eftoj kryetarin e Unionit Zotin Reshat Sahitej, t'i jep çmimin Zotit Eqrem, profesor doktor Eqrem Zenelej, kalorësi i urdhërit Skënderbeut. Urdhëroni Zotit Reshat. Qasë i shtërëndoni duartë dhe dhe sa të fotografojë. Të ndëruar pranishëm, vodra blëzër, nga trojë qëpare, së parën dhe një kjo rëjë, 14 ditorën e pavarësisë Kosovës, 17 shkurtin, se dyti ta falendroj Unionin Barkomtar, të shkrimtarëve dhe kritikëve, në krye me erëditin, diplomatin, pedagogin, ilimonistin, votuesin, Reshat Sahitej dhe ekipin e tij, gëzuar për shumët, i falendroj shumë, paqe, gjithë mirë jetë dhe sa më shpejt të jemi një kom, një gjumë të bashkuar. Aje. Mesin tonë është edhe personaliteti, po themi, i shuar, është njeriu i kulturës, i artit, është njeriu i medjave, njeriu i televizionit, që më shumë e donë televizionin naimin, sësa naimi televizionit. Andaj, eftojmë naimë Abazin, që ta marë çmimin special për kontribut në fushën e kulturës. Eftojmë Behare Rezikën të janë jopë këtë çmimin. Falënderit shumë Unionit Shkrimtar dhe të kritikëve shqiptar. Kur ta vlerësojmë punën, sigurisht e dihesh mirë. Edhe do të ishte mirë që të përfitojmë nga kjo. Besoni që bashkimin
edhe fuqin, edhe një koqirë të mirë, apo domaqina të shpisë tonë, që shkemi thonë maknenaj, do të bëhemi, kur të adumë shumë njëri tjetërin, të respektojmë punën e njëri tjetërin, edhe të adhomë shpinën e njëri tjetërin, se kemi shumë nevojë. Tu e po Ukrajinën, besoni, kam mëndu diqka, si kur me i thonë Rusisë, surmuje Izraelin, po deshe. Do t'ishte mirë që t'jemi shemë dhe ativë me. Ju falimderit shumë, orë vjetrare. Unë kam studiu mjekësinë, në fakultetin e mjekësisë më bandim orë vjetrare, entuziasmoheshim pa fond me shkrimtarët tanë, me poetët tanë, që sot si duket nuk i nderojmë mjaftushëm, as duhur, por absolutisht, mendja, shpirti, i krejt asaj që ka ndodhë, pa tjetër që ka fillu me poetet, me poezin, me këngën, edhe sot jemi, kemi dy shtete, dy pavarësive që dhe ishte mirë të ishim shumë atë forë, besoj që kërkeset gjithë është kjo. E në këte orë, e për këte orë, ishala gjithë morë në shqiptarë, besoj që kemi përdorë, kemi orë. Falënderit shumë. Falënderit, zotin e, respekt për ju, për fjallën të ujë. Ftojmë, zotin, poet shkrimtarin tonë Sadik Bejko, t'ja ndoj vendin e parë, qmimin e parë, Haqif Mulliqit për dramën katër epoletat dhe dramat të tjera. Spari është në gjenje mirë për të versonë. Dhe kjo është më rëndësishme apo një krimë, kur merë kështu njërësit dhe i kolegjë dhe mirë. Unë veshatin e një moti, veshatin ka bo për nga viteve dhe beharja, viteve të në vjeta vazhdu shumë bukse. Veshatin thotë për shkonë për te retorikës të cilë ne e përdorim për të treguar se qka ka bërë, sa ka përduar dhe sa i vjetë shumë ishte. Ta që e shofim ne si shkojnë gjërat, nuk dërsohën njerëzit, nuk dërsohën kontribuese, nuk dërsohën shkrimtari sa do kishim dëshirë dhe gjërat të tjera. Deshat vetëm të shemë në primarë. Arthur Sklerton, një profesor i Universitetet Edimburgut, është për Universitetet në të njohra në bodhë, por tjetë për letërsinë, specifikisht për poezinë, a i thotë që poezia është ajo, e cila i emancipon gjenja tonë, emocionet tonë. Dhe unë këtu kam të përduar me të plëtsishtë. Seneca të letë për shenjet, ata që merën me mitologi, me antropologi e din, të më thonë fuqin e shenjave, madja i të letë për kozmosin e shenjave dhe gjërave të tjera, dhe ne kemi shumë referenca, si shqiptarë, kemi shumë shenja, për cilat edhe mund të flasim edhe mund të mburëmi, pa qka se ka dhe momente për cilat zdo të kishim dëshirë të flasim dhe të mburëshim. Thora Vrovinat për shëndes, Ibrahim Kadriu, ne. Një prej shenjave të rëndësishme është dita e nesërme, me cilën shqiptarë duan të identifikohen, duan të lidhen me te, dhe kjo e kryon një kosmos shqiptarë. Unë mendoj një gjë që mund shumë pushë mos të përdoj me mua, se ne shqiptarë të njëherës kemi qenë më të bashkuar, po fatkesisht asë njëherë nuk kemi qenë më të ndarë se që jemi sato. Unë mendoj që këto gjëra të ndryshojmë dhe t'i kryojmë shenjat duhura në kohën e duhur dhe shenjat e vërteta. Falënderit shumë për mirë njohjen, vërtet ndihem shumë i nderuar, falënderit Reshat, falënderit gjithë juve, dhe këtë moment që kjo emocion do t'a majmë me një kohë shumë gjatë. Mirësisht, në mesin tonë e kemi edhe një krijues të veçant, një shkrimtar të veçant, një botues që ka bërë emër dhe jehon më shumë se
50 vite që bëri Jehu në Rihindja. Ftojmë Dan Ibrahimin që t'ja japë çmimin vend i parë për veprën poetike, koncert në kohë dashurie. Është ky Yuni Abdullah Zeneli. Çmimin për veprën jetësore, juria në këtë vepë i jep shkrimtarit ton, laureatit të Milion, një personalitet që aq shumë i dha letërsisë son, një personalitet që shkroi me mendje të ndritur dhe me laps asnjëherë papushuar, edhe pse në moshë të shtyrë. E ftojmë profesor doktor Ejub Ajdinin që të jep çmimin shkrimtarit ton për veprën jetësore zotit Ibrahim Kadriu. Për që jepet në këtë me rastin e shënimit të pavarësisë të Kosovës. E kisha ndërmend të mamë, qëka me veti të lezoj se më lajmëru në përpora se dush me avdhora 2 në salë dhe erdhen me ko, po nuk mora asgja, më kujtu një rast, sepse kjo të poshtru një dekorat veçanë, dekorat karriere dhe kjo puna, kur i thuhë dikuj karriere, atëherë me ndonë se ka përfundu. Andaj, më kujtu puna e karrierës ku kam fillu të shkruj dikur fillim vite 60-ta, fillim vite 60-ta, edhe ishte një rast shumë interesant, kam qenë maturant i normales,
kur lajmëru se mërëna nante se morën shumë vetë dhe ishte ngarku në kamiona, përshën se edhe në kamiona i ka ngarku dhe i ka në shumë burë. Mesin e tyre ka qenë edhe Adem Demashi. Aty ka qenë edhe një shokë ime që a ishte